Mos vazhdon. Zoti Bardhi, a do ketë të tjerë krye bashkiake që kanë pas probleme me drejtësinë, çoftë do të bëndë veçim? Ky nuk përbën më një sekret, si që kemi konfirmuar, kemi në proces verifikimi një numër të konsiderushëm të kandidatëve të Edi Ramës të emruar në mënyrë ilegjitime në 30 qeshorë në bashkitë të vëndit. Janë në proces verifikimi të paktën 15 kandidatë të Parti Socialiste që janë emruar si krye bashkiak në 30 qeshorë nga Edi Rama. Zoti Bardhi, kjo tavolinë, pra kjo tryes katërpolare, a mendoni se do të sjell atë çfarë ju keni kërkuar gjatë gjithë këtyre viteve të fundit, pas edhe këtë reformës mjaltë zgjedhore? Reforma zgjedhore është një nga kushtet e vendosura nga Bundestagu Gjerman dhe Bashkimi Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Në këtë kuadër, opozita është angazhuar që në nisje, apo që në momentin kur nëntë kushtet e Bundestagut u bën publike, që do t'ishte prezent dhe do t'jepte kontributin e vetë për realizimin e reformës zgjedhore. Kemi patur një zvarritje të qëllimshme nga pala tjetër për 4 muaj në gjetjen e një mekanizmit propozuar nga ana jonë që në tetor për t'i bërë gjitha palët bashk në realizimin e reformës zgjedhore. Sigurisht që ky është një moment ku opozita e bashkuar, Partia Demokratike, do të bëjë të gjitha propozimet e veta për të garantuar standardet minimale për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Unë kam besimin e plot që edhe pala tjetër do duhet që të siguroj pikërisht këto standarde minimale, sepse janë kërkesë jo vetëm e opozitës, jo vetëm e Bundestagut Gjerman, por janë kërkesë e qytetarëve shqiptarë që t'jenë ata me votë lirë që vendosin se kush është qeveria që ullheq vëndin. Elisa Pljudova? Çështja e sistemit, si që kemi bërë qartë, sistemit zgjedhor është një çështje për cilën Partia Demokratike dhe opozita është hapur për të diskutuar, nuk kemi përjashtuar asnjë sistem elektoral, sigurisht se cili prej sistemeve elektorale ka avantazhet dhe disavantazhet e veta, për këto arsye ne jemi të hapur për dëgjuar dhe për diskutuar bashkë me qytetarët se cili është sistemi më i mirë i mundshëm për t'u aplikuar në Shqipëri. Sipas jush, cili është më i mundshëm dhe më i besueshëm? Të tre sistemet apo të gjitha sistemet elektorale janë të aplikuara në vende të ndryshme të botës. Pas një diskutim që Partia Demokratike ka fituar zgjedhje me disa sisteme elektorale, pra sistemi elektoral nuk përbën penges që Partia Demokratike të fitoj zgjedhjet, që kështu unë gjykoj që lidhur me sistemin zgjedhor do duhet ketë një debat të hapur publik dhe të jenë qytetarët që të vendosin se cili është sistemi më i mirë. Në këtë kuadër unë kam vetëm një vot apo një qëndrim si qytetar i Republikës së Shqipërisë. Modeli Kosovës është i duhur i përbendin tonë? Mund të ketë, pa diskutim, modeli Kosovës, mund të ketë modele të vendeve të tjera, pra nuk është rëndësishme, sistemet elektorale janë të mirë njohura, janë tre sisteme elektorale, sigurisht me dallimet të caktuara edhe brenda një lloj sistemi, pra me modele të ndryshme, dhe Shqipëria e ka të mundur të aplikoj se cilin për këtyre sistemeve. Se fundi, Partia Demokratike apo bëhet gati për zgjedhjet parakoshme? Pa diskutim, kërkesa jon ka qënë dhe vion tjetë mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme, jo si një kërkes vetëm e opozitës bashkuar, por si një mundësi reale për t'i dhënë fund krizës politike, po mbi gjitha krizës sociale dhe ekonomike në vënd, që këshu jam i bindur që shumica dërmuese e shqiptarve duan që të shkojnë në zgjedhje për të vendosur qeverin që punon në interes të tyre. Me qeveri teknike? Ne i qëndrojmë kërkesës apo zgjidhjes politike që kemi ofruar për të eliminuar problematika që cënojnë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Qeverinë kujdestare për zgjedhjet e kemi ofruar si mundësi për shpallur, për të eliminuar probleme që janë evidentuar. Fjala vjen presionin ndaj administratës publike, apo mos funksionimi policisë shtetit për të evidentuar rastet e shitblerjes votës dhe shumë probleme tjera cilat kanë cënuar në të shkuarën, ashtu si që u shpre edhe në deklaratë në fundit ambasada amerikane, kanë mundësuar
zgjedhje me ndërhyrje, korrupsion, pra jo zgjedhje të lira dhe të ndershme. Edhe e fundit, me pak fjalë, ju nuk e kundërshtoni faktin që unë shkohet në zgjedhje me kryeministër Edi Rama. Edhe njëherë, ne kemi ofruar, kush konkluzioni juaj, unë nuk e thash. Ajo që unë thash është që ne kemi ofruar një zgjidhje politike për një situatë të krijuar ndër vite në Shqipëri, që është abuzimi i qeverisë me zgjedhjet, përdorimi i krimit të organizuar në zgjedhje, intimidimi i votuesve apo kërcënimi i punojësve të administratës publike, blerja e votave në dijenin e policisë së shtetit. Të gjitha këto fenomene ne gjykojmë që mund të zgjidhen apo të marrin një zgjidhje duke patur një qeveri kujdestare që i trajton të gjitha palët në mënyrë të barabartë. Edi Rama ka provuar që sa kohë është në krye të qeverisë, jo vetëm nuk garanton zgjedhjet e lira dhe të ndershme, po 30 qeshori i faktoi botës mbar që ai vjedh zgjedhjet edhe ku kandidoni vetëm. Pra është personi apo individi zyrtari që e ka provuar në mënyrë të përsëritur që të cënon zgjedhjet e lira dhe ndershme, është rrezik për zgjedhjet e lira dhe ndershme. Pra Rama ik. Pas një diskutim, Rama ik, në fakt për t'i hapur rrugë zhvillimit të vendit, Edi Rama do duhet të ishte larguar prej kohësh. Por gjithë shqiptarët sot e kanë qartë që për Edi Ramën nuk ka rëndësi interesi publik apo interesi qytetarëve, ka rëndësi vetëm interesi personal. Faleminderit. Faleminderit shumë. Sigurisht. Sigurisht, unë e thaj që Koqa është absolutisht të bardhi që takimet e tjera, kjo është takim punën, daj janë kash, po ka pasur 4... Është në dorën tuaj, as unë nuk kam pasur dhe nuk do kem emër nga Tirana, as për partij është shumë i kujdeshëm që në çdo takim të Degës, kja të porosisi strukturat e partijës, që po një vit i mirë për të gjithë demokratët. Dhe nëse gruaja Lëvizë, da i kjo është arsyeja pse ne vetësot po mblidhemi. Është shumë e rëndësishme të kemi një riorganizim dhe kemi të shumta një mundësi më shumë për të përçuar mesazhin politik të Partisë Demokratike dhe të kryetarit të përpara koshin parlamentarët që mbetet kërkesa e parë e Partisë Demokratike të vendosur, po neve do të jemi si strukturë.